Vite e pandemisë ndryshuan rutinën e secilit. Jeta dhe aktivitetet e përditshme morën kohë tjetër brenda ditës, e që në shumicën e rasteve këto aktivitete obliguoheshim të kryejmë brenda shtëpisë. E më sfiduese kjo situatë ishte veçanërisht për nënat, të cilat kroas punës duhej të kujdeseshin për fëmijët dhe shtëpinë. Till ka qenë çdo ditë edhe për Kaltrina Hazirin, e cila krahas obligimeve familjare ka realizuar emisionin e saj Fashionista, po në kushte shtëpie. Fashionista, përshëndetje. Dhe mirë se po takohemi në edicionin më të ri të emisionit Fashionista. Për shumë kë puna në distancë mund të duket komode, në fakt për ne gazetarët apo autorët e emisionit është paksa e vështirë, sepse kjo krijon edhe ndoshta theme kështu shpërqendrim apo munges pra të bashkëpunimit me njerës, dhe kishte momente që pra kishe nevoj të kishe një kontakt real me njerëzit. Sa do që mundohemi të shohim anët pozitive, puna nga shtëpia ka sfidat e veta, aq më tepër kur i shtohen edhe kërkesat e shumta që fëmijët din t'i kenë. Shumë funksionale gjatë kësaj kohe është dashur të tregohet edhe Lirita Alili, e cila punon gazetare në Gazeta Express. Puna shpe ka si një super sfit. E kemi improvizu një zyret vogël këto me idejnë që fëmijët nuk afrohen. Po të në kohën mëngjesi ka qenë ma i fështire, se unë e majë rorin e mëngjesit. Njënë në kohën për duke njënë i fmi, njënë në kohën tjetërin fmi, mushe lajme, qitë lajme, bën lajme, dheri sa dimest madhe, këm pas prej nanës, në pandemi u zhvendasën pak të nanës, se vashurti të në kohën ka punu në zyre, ka qenë pa mundu në në vetëmi më bullu gjitha. Se fillimet ishin të vështira, Kaltrina thot se është munduar t'i shoh anët pozitive të gjithë kësaj situate, derisa Lirita thot se i gëzohet faktit që tashmë ka filluar të dalë në zyre. Situata si kjo e pandemisë më ka mësuar që duhet të vazhdojmë të jemi optimist në atë se çfarë na rezervon e ardhmja dhe të qëndrojmë gati edhe për më të keqen. Kjo situatë duket se po fillon të bëhet pjesë e jetës tonë dhe duhet ta pranojmë të tillë, por sigurisht me kujdes të shtuar. Tek e fundit të gjejmë lumturi edhe në ato gjëra të thjeshta, dhe sigurisht uroj që sa më shpejt i kthehemi normalitetit. Distanca dhe kujdesi në këto moment janë shumë të rëndësishme. Në fillim e kom pas të mërë, se shtirë, shumë shtirë, se dheri sa janë isa me ditë me menagju punë të mija, se djali në kuptë të kesa shumë i vogël, se vajza normalisht që kuptën është pak ma e madhe, po me kalimin e kohës fillova të mësu, dhe me thonë, qështë kemi në kontrata me punu në presion, në repata me punu në presion në shpe. Umësova, po kur janë isa më umësu mirë, fillova me dojnë zyre. Për më tepër, pauza që shpesh nuk i mjafton të Liritës, në kushtet të shtëpis i duket e tepërt. Zakonisht i kemi ka një orë pauz, nuk disha ku me shky atë orë. I kisha detyrat e vajzës, se vajza është në parashkollor, djali është i vogël. I kisha mëngjesin e djalit, më pregati që gjithë që nuk kam prej kërkujt përveç meje. I kisha obligime tjera, jo me pastru, diçka jo me dezinfektu, diçka se të nkunë shpinë e komajt në dezinfektim. Po një orë dilshin balë, të me thonë në zyre nuk më dalin qasë sa më dalin shpetë. Për dallim nga Lirita, Kaltrina ka pasur raste që kohë pas kohe është obliguar të dalë edhe nga jashtë për të punuar. Emisionin e realizoja në shtëpi, kështu me ato kushte që i keshim, kështu edhe kreativitetit nuk mungonte. Unë mund të them që nuk kam qenë ndoshta e karantinuar
tërësisht, pasi kishte edhe prej atyre ditëve që dinim pra me kameramanin, kështu për të sjellur sa të pak një freski në emision, pasi ato ditë ndoshta edhe duhej ndoshta të sillnim diçka argëtuese për shikuesit, të cilët ishin, themi kështu, në frikë apo në ankth gjithmonë duke pa lajme për situatën dhe pandeminë COVID-19. Pra që gratë janë sinonimi forcës, e dëshmuan edhe këto ditë pandemie, pavarësisht faktit se sa e pabalancuar dita jetë jeta dhe puna.